Një ditë përpara seancës plenare dhe protestës së opozitës, Partia Socialiste mblodhi grupin parlamentar. Deputetët e majorancës u njoftuan se seanca do të zhvillohet në orën 10 të paradites, orari i cili nuk ishte bërë publik deri në atë moment nga ana e Kuvendit të Shqipërisë. Vetë ligjvënësit kërkuan siguri për të hyrë në sallën e seancave në mënyrë që të mos përsëriten skenat e 26 shkurtit. Siguri kjo që u dha si nga ministri i Brendshëm Sander Leshaj, por ashtu edhe nga kryeministri Edi Rama. Deputetëve u bërë qartë se duhet të hyjnë në seancë të paktën 30 minuta përpara orarit zyrtar, në mënyrë që të shmanget përplasja e mundshme me protestuesit e opozitës, të cilës edhe pse i është refuzuar leja nga policia e shtetit, sërish ka vendosur ta zhvillojë tubimin. Në seancën e së martës pritet të betohen dhe 4 deputetë të cilët kanë marrë mandatin këtë të hënë nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ndërsa socialistët janë njoftuar se përpara kongresit të 23 marsit do të mblidhet asamblea kombëtare.